Vendimi vjen pas qartësive të krijuara rreth statusit të udhëheqjes, pasi një person i prezantuar si i autorizuar nga ish-presidenti ka komunikuar se ka marrë drejtimin e klubit. Grupi i tifozëve thekson se autorizimi i prezantuar nuk dëshmon transferim pronësie, por vetëm përfaqësim administrativ, çka ka nxitur shqetësime për transparencën dhe të ardhmen e funksionimit të klubit. Duke mos arritur marrëveshje të shkruar për formën e bashkëpunimit dhe drejtimin e klubit, përfaqësuesit e tifozëve kanë vendosur të pezullojnë aktivitetet deri në sqarimin e situatës, duke theksuar përgjegjësinë ndaj lojtarëve, stafit dhe opinionit sportiv. Këshilli për shpëtim dhe rikthim të ndershmërisë, dinjitetit dhe identitetit të klubit futbollistik Shkupi, derisa të arrihet një marrëveshje e shkruar mes nesh dhe personit të autorizuar nga ish-presidenti, ngrim të gjitha aktivitetet tona në klub dhe rreth klubit, ndërsa personit të autorizuar nga ish-presidenti i urojmë fat dhe punë të mbar në shpëtimin e klubit. Situata mbetet e hapur, ndërsa pritet një zgjidhje institucionale në prag të nisjes së pjesës pranverore të sezonit.